Të nderuar shikues, ju përshëndesim drejt për së drejti nga Pallati i Sporteve Qazim Dervishi i Shkodrës, në pritje për të nisur transmetimin e Super Sfidës së javës së 8, kampionati kombëtar i Superligës së basketbollit meshkull. Në fakt duhet të startonte Vllaznia Bezliga në orën 18, por ka një problem. Ka një problem që për momentin akoma nuk është zgjidhur dhe pengesë bëhen duket njëra prej rrjetave të koshit, duket rrjeta në krahun e djathtë të ekranit tuaj, rrjeta e koshit djathtë ku po kryen nxemjen skuadra lezhgjane, e cila nuk është e plot, kështu paktën ja vinin informacionet nga tavolina gjyqtarisë ku thuhet që rrjetat e koshit nuk janë okej. Gjyqtarët e takimit po negociojnë me drejtuesit e Vllaznisë. Në këto momente ne shikojmë që është pikërisht tresha gjyqtarëve është së bashku me Antonio Shabanin dhe Roni Xheçen, që janë dy zëvendëstranerët e ekipit të Vllaznisë, të cilët diçka po komunikojnë, ndoshta edhe për të mundësuar riparimin, nëse është e mundur, të rrjetës e koshit djathtë, sepse koshi i majt nga sa shikohet dhe nga vëzhgimi i lirë përmes kamerës tonë, ku kamera atje është përshëndruar, rrjeta e koshit majt është të transmetimit tonë, aty ku Vllaznia po kryen nxemjen në zakonshme, është okej, por po shikojmë që po riparohet rrjeta, është hequr rrjeta vjetër, është sektori personeli i Pallatit të Sporteve Qazim Dervishi, është Bardh Gruda, ai që në këto momente punon në terrenet sportive i Pallatit të Sporteve, që ka pranë dhe kolegun e tij përgjithësin Astrit Zaganjori, që duket e do të vendosë rrjet të re. Kështu duket edhe nga paraqitja, po vendoset rrjet të re në këto momente. Ndodh pra, të nderuar shikues, si do edhe në futboll, kur arbitrat përpara ndeshjes testojnë rrjetat e portave kundërshtare dhe ku dallen ndonjë defekte, ndonjë problematik, e riparojnë, kërkojnë riparimin, shtyhet ndeshja, pra është sa të riparohet kur konstatojnë që kanë të gjë problem. Dhe në këtë rast për të parë herë, pak të na ndodh ne, unë si gazetar i hershëm sportiv në qytetin e Shkodrës, për të parë herë e konstatoj një problematik të tillë që ndeshja nuk fillon, nuk miratohet nga gjyqtarët e takimit për të filluar ndeshja, sepse njëra prej rrjetave të koshave nuk ka qenë plot në thujën e saj, ka pasur një defekt dhe tashme po ndrohet. Diçka okej, duhet të filloj, por kanë kaluar minutat, ka kaluar ora 18 dhe jemi 18-10 minuta. Ndërkohë ne ju njohim me përbërjet e skuadrave të cilat janë duke zhvilluar nxemjen me tepër se duhet në kuptimin e minutazhit, por Vllaznia ka në protokoll Sead Koplikun me numër 1 për zhvilluar me Ashton Parker, numër 3, numri 5 Julian Bright, numri 7 është giganti i Vllaznisë, Shkodrano Amerikani, Clyde Kiri me numër 7, për dhijuar me numër 9 Aron Kruja. Kujtojmë se Clyde Kiri është me shtatlacin 208 më shtatlarti tek Vllaznia dhe pse jo në Superligën e basketbollit shqiptar. Pastaj kemi Aron Kruja numri 9, numri 10 Sidrit Piranaj, numri 11 Bojar Tafa, kapiteni Vllaznisë numri 17 Robert Shestani, numri 25 Samuel Bashdari, numri 33 është Anthony Bright dhe numri 82 Harold Arlando. Trajneri i Vllaznisë është
Eni Vazani, kolegët e tij Antonio Shabani dhe Roni Gjeçaj. Në krahun tjetër Beslidhe ka këtë përbërje. Me numër 1 është Marvin Prodani, numri 2 Vincent Grazdani, numri 4 Agustine Mbris, numri 5 Edmond Trej, numri 8 kapiteni i skuadrës Julian Hamati, pika më fort e kësaj skuadre ish basketbollisti Vllaznis, numri 11 Josef Brain, numri 13 Alimani Leon, Heba Noel me numër 15, Frenki Lilaj numër 21, Eldi Hysa numër 22, Enes Bilali numër 24 dhe numri 31 është Toni Bagavki, trajneri i skuadrës Lezhane, është ish basketbollisti shkodran dhe i kombëtarës së Shqipërisë, trajneri Afrim Bilali. Trupa gjykuese kësaj ndeshje është përbërë nga Kliton Pasha dhe jo, ky është stafi, janë asistentët e skuadrës lezhjane. Nuk e kemi në protokoll për momentin dhe trupën gjykuese do ta përcjellëm më njëherë më pas. Janë në mes tyre 2 arbitrë meshkull dhe 1 femër. Ndërkohë atë që tha më herët, trupa gjykuese e kësaj super sfide ku Vllaznia e Shkodrës vendase pret kryesuese në Beslidhja përbëhet nga treshja gjykuese Ani Badhiu, Dea Hushi dhe Ardi Ndoj. Tashmë është bërë e zakonshme prania e një arbitre femër në këtë sezon, por dhe sezonin e kaluar sportiv ka pasur vazhdimisht të pranishme arbitre femra, një risi e Federatës Shqiptare të Basketbollit. Pak momente më parë ishim në parket, komunikuam me arbitrat, gjithçka duket okej, rrjeta tashmë është riparuar, ajo që tha më herët, kamera jon e fokuson, pra është bëj fjalë për rrjetën në krahun e djathtë të transmetimit ton, aty ku skuadra lezhjane po kryen nxemin, është riparuar dhe gjyqtarët kanë dhënë okej që vetëm çështje 2 minutash do të startojë kjo super sfidë, që në fakt për hir të së vërtetës nuk konstatojnë ndonjë publik
të shumtë që duhet kishte kjo ndeshje, siç ka pasur sezonin e kaluar. Ka pasur interesim me tifozëri nga të dy palët, të Vllaznisë dhe të Beslidhjes, por duket se lezgjanët janë mjaftuar sot të mbushin stadiumin Beslidhja, të qytetet të tyre, aty ku ekipi Vendas i Beslidhjes, i drejtuar nga Tareja Shkodran Elvis Plori, fitoi me rezultatin e thellë 10-0 ndaj ekipit të Adriatikut në kategorinë e dytë, duke hedhur hapjen e sigurt drejt objektivit që kanë prezantuar në hapjet të sezonit për të kaluar në të parën, por pengesë serioze është Qiroka. Klubi i futbollit Qiroka, skuadra e cila ka kryesuar deri më sot kampionatin, por barazimi i arritur në transferit me Tribunën e Pukës ka barazuar me pikë Beslidhjen dhe Qirokën, dhe lezgjanët kryesojnë me rezultat me pikë vrajsh më të mirë, por me gorevrajsh më të mirë. Javën e ardhshme super betejë Qiroka Beslidhja në Shkodër, në Reshit Rusi do të jetë kjo ndeshje emocionuese, por rikthehemi tek emocionet e basketit me shkuj, ku në këto momente gjyqtarët kanë vërë shëdhyer që skuadrat janë gati të dalin në parketin e pallatit të sportit Qazim Dervishi. Trupa shikuese me arbitrat Ani Badhiu, Dea Hushi dhe Ardin Doj janë gati. Në tavolinë është dhe zyrtari i Federatës Shqiptare të basketbollit, ish basketbollist i Shkodran Salvator Kurti, një pedagog në Universitetin e Sporteve të Kryeqytetit. Ka kaluar rreth 18-19 minuta nga koha e rregullt kur duhet të startonte kjo ndeshje. Dhe tashmë duket është gjithçka gati për startimin e kësaj sfide. Trajneri Arfrim Bilali në krahun e djathtë dhe Eni Vazani në krahun e majtë të ekranit tuaj po japin udhëzimet e fundit të skuadrave përkatëse për të bërë më të mirën e tyre në fushën e lojës. Ky është plani i ekipit të Vllaznisë, ndërkohë që në krahun tjetër është Beslidhja, që pas pankines e Beslidhjes është edhe një grup tifozësh nga qyteti i Lezhës që kanë ndjekur Beslidhjen. Të thash edhe më herët, nuk është ajo tifozëri që pritej, por nga momenti në moment pritet ndoshta që të ketë më tepër interesim në pallatin e sporteve Qazim Dervishit të Shkodrës. Beslidhja kryesuese absolutja basketbollit shqiptar në këto 2-3 sezone, me një mirë menaxhim perfekt të klubit Beslidhja dhe Bashkisë së Lezhës dhe konkretisht të kryebashkiakut Pjerin Ndreu, ka bërë të mundur që të jetë me të vërtetë në pozita fantastike. Topi i parë duket du të hidhet në mesën e fushës nga 2 metroshi 208, Shkodrani ardhur nga Amerika, Klajdi Kiri me numër 7. Dhe të shikojmë kush do të jetë nga ana tjetër, që do të jetë me arbitrin tek hedhja topit parë, por shikojmë që nga kampi i Vllaznisë është Klajdi Kiri, ai që është pozicionuar për të kapur topin e parë. Edmonds, numri 5 i Beslidhjes, është përballë Klajdi Kirit, që presim topin nga arbitri, është hedhur topi dhe zotërohet nga Beslidhja. Aksioni i parë për skuadrën lezhjane. Hamati Hyka
Edmonds dhe nuk ka shënuar që të trishtë në kosh, por ke mgull për sëri dhe shënon koshën e parë. Beslidhja me Edmonds. 0 Vllaznia, 2 Beslidhja. Starton kjo ndeshje me avantajin e lëzhjanëve. Bright për Vllaznin e ka humbur topin. Prodani për Beslidhin, gjuan për 2 pikë, nuk shënon. Zotron Klajdi Kiri në tabel, mjaft i mirë, i sigurt. Shatarti Shkodran, por gabon Vllaznia dhe është Hyka që merr të aksion të shpejt me Prodanin. Alimani dhe gabim personal i shkaktuar në dëm të Beslidhjes. Është Leon Alimani që ka fituar këtë gabim personal në favor të ekipit të Beslidhjes. Luhet minuta e parë, 0 Vllaznia, 2 Beslidhja. Starti i takimit. Alimani shënon, i ka 3 për Beslidhjen. Edhe një mundësi për Alimanin, e ka shënuar dhe gjuhëtin e dytë. Të Beslidhja 0-4, aksioni për Vllaznin. Thomas. Për 3 pikë Vllaznia, gabon Zotron Hamati. Prodani në depërtim e sipër ka fituar tjetër gabim personal. Prodani me sukses. Edhe gjujtja e pare ti shkon në 5-0 avantajji për Lëzhjanit, edhe një mundësi për Prodanin, nuk shënën në të dytën. Kiri zotron topin në tabel, lis aksioni i Vllaznis. Bright në tabel. Gabojnë kuqe blut Alimani, ka shënuar, e ka nisur me shpejtësi dhe me shumë pozitivitet skuadra Beslidhjes, e kësa kryeson 7-0. Thomas, është ai, Arnold, Kiri në tabel, vetë Kiri Kemgull. Ka fituar këtë gabim personal Kemgulje e admirueshme e Klajdi Kirit. 2-8, i gjati fuqishëm duhet të ketë më tepër iniciativë, më tepër besim në vetë për të marrë situatën e dorë, sidomos në luftën në tabel, aty ku është arma e tij më e fortë. Dhe një mundësi për Kirin, nuk ka shënuar në asnjërin prej tyre. Vazhdon 0-7 rezultati në favor të ekipit e Lëzhjan Beslidhja. Prodani, Hamati gabon. Aksioni shpejt i Vllaznis, Thomas vetë në individuale. Topi për Vllaznin, nuk e dim kishte apo jo, ndeshkim me gabim personal. Diçka kërkon tekniku Eni Llazani dhe kolegu i tij Roni Gjetshaj. Kiri Qoni radhës për skuadrën lëzhjane. Hysa që blu të zotroj topin, nisin të aksion, ka bi personali shkaktuar nga Hamati në dëm të Arnold.
Top nga Vjansore. Minuta 3, 0 Vllaznia 7 Beslidhja. Arnold Vjansore, Kiri dominon Thomas, gjithë një Thomas për 2 pikë, nuk janë të saktë basketbollistët e Vllaznisë. Një fillim as pak i mirë nga ana atyre. Të Beslidhja dhe shënot pika 9. Alimani shënoj pikën Koshin për pikën e 9. Arnold sëri ka bon Vllaznia me Thomas në një ditë as pak të mirë skuadra kuqe blu, po ka bon shumë, sidomos në gjuhëtjet për 2 pika apo edhe për 3 pikë, në kohë që ka bon edhe Beslidhja në këto momente. Dhe në këto momente shikojmë teknikon Vazhdani që aktivizon fushën e lojës kapitenin Robert Shestani. Shikojmë se ka një dëmtim të Thomas. Disa ka pasur ndonjë ngacmim në fytyrën nga pamja jashtme, me shenjë për nofrën. Arnold për Vllaznin. Shestani. Shestani tenton për 2 pikë. Dhe mes e fundi vjen koshi i parë për Vllaznin. Kosh dhe gabim personal. Arnold është protagonist i këtij sulmi të suksesshëm. Pikërisht në minutën e 5 vijnë 2 pikët e para për ekipin e Vllaznisë. Arnold ka mundësi të shërojë në këtë gjujtje të lirë për ta shkurtuar akoma më shumë, por tregoti pas sak betet të fuqi rezultati 2 Vllaznia 9 Beslidhja. Duhet periudha e parë minutën e 5. Bojnë Lezjanët. Shkaktuar Edmond ka shënuar gabim personal duket Alimani. Ka shkaktuar gabim personal ndaj kuqe bluve. Arnold, Shestani, Parker. Ka dalluar i gabim personal gjyqtari i takimit në dëm të Arnold. Topi për Beslidhjen. Prodani nga Vjansore. Përsëri Prodani pas kombinimit me Hysen, shmangja e tij mjaft e mirë dhe Edmonds nuk e bën të topi. E zotron Kiri. Nis aksionin Vllaznia për Kiri për Bright. Nuk shënon dhe është Klajdi Kiri që e finalizon aksionin. Pika 4 për Vllaznin. Ishte një luftë e bukur në tabel për Kirin. 4 Vllaznia, 9 Beslidhja. Përsëri Vllaznia ka mundësi pas tip dështimit të sulmit lezhian. Zoton Vllaznia ka entuziazëm në të momente për kuqeblu Shestani. Për 3 pikë gabon Vllaznia. Kishte mundësinë më të mirë skuadra kuqeblu për ta shkurtuar edhe me shumë diferencen. Por tashmë është Beslidhja, Hysa. Edmond mbolohet nga Kiri. Nuk shënon për ka fituar gabim personal.
Ishte një dy luftim me Klajdi Kirin, që arbitrat e vlerësuan për gabim personal. Largohet për momentin nga fusha lojës Kiri. Numri 33 i vllaznisë, futbollisti amerikan, pra Edmonds ka gjytjen e parë të lirë. E shënon. Shkon në 10. Në 10 pike barazhi i Beslidhjes dhe 4 të vllaznisë. Edhe një shërbim tjetër nga gjytja e lirë për Edmonds. Nuk shënon në të dytën. Shësani njësë aksionin e vllaznisë. Shëstani përsëri. Shëstani mbëllohet rreth nga hysa. Shëstani të përton vetë në mënyrë individuale, por nuk shënon. Aksioni shpejt i Beslidhjes, hysa Edmonds. Spektakel i Edmonds dhe ngre pesh entuziazmin e tribunës ku janë vendosur tifozët Lezhjan. 12-4 kryeson Beslidhja. Shëstani. Shumë gabime nga vllaznia. Përfiton Beslidhja ta mbajnë në kontroll të periudhës të parë. Duke kryesuar 4-12. Prodani dhe 14-4. Pushimi kërkuar nga trajneri i vllaznisë Eni Llazani, se me të drejtë teksa konstaton 10 pikë diferencë në humbje, 4-14 rezultati në favor të ekipit Lezhjan, dhe Eni Llazani ka kërkuar pushim për ekipin e vllaznisë për të rikuperuar diçka në esurin e kësaj ndeshje, e kësaj nisje as pak të mirë për ekipin e vllaznisë, ndërkohë që në krahun tjetër tekniku shkodani i Beslidhjes, Afrim Bilali, është më i kënaqur për nga avantazhi prej 10 pikë plus 4-14 për skuadrën e tij, dhe po orienton skuadrën që të vijojë me këto parametra. Edhe 3 minuta dhe 5 sekonda nga fundi i pjesës i periudhës së parë. 4 vllaznia, 14 Beslidhja. Kujtojmë që për ato që nuk na kanë ndjekur që në fillim të takimit, ndeshja vllaznia Beslidhja ka nisur me 19 minuta për 20 minuta me vonesë, për vetë faktin se trupa gjykuese e këtij takimi konstatoi një problem tek rrjeta e koshit të djathtë të ekranit tuaj. Ishte qarë me probleme, nuk ishte e plot, dhe u detyruan vendasit, punonjësit e Pallatit të Sportit për ta riparuar, dhe kjo ishte vonesa që solli fillimin e takimit. Tash për gjithçka është okej. Po luhet periudha e parë, edhe 3 minuta 5 sekonda nga fundi, rinis takimi pas atij pushimi të kërkuar nga tekniku Eni Llazani. Shëstani, Parker, Arnold, Bright, Shëstani për 3 pikë. Çon topin në kosh, por i është djegur aksioni vllaznisë. 24 sekondë që si pas rregullores nuk e konsumoi vllaznia, dhe në momentin e gjuetjes ishte
Kishte rënë sinjali. Largohet Arnold nga fusha, lojës Thomas për vazhdim në formacion. Dhe beslidhja shënon edhe 2 pikë tjera. 4 vazhdimja, 16 beslidhja, edhe 2 minuta 20 sekonda nga fundi i periodës së parë. Shestani bën vazhdia për përsëri ka topin e zotërim Shestani për 3 pikë. Nuk e bindet topi për shkuar në kosh. Alimani për beslidhjen. Në këtë aksion kombinon me Lillaj. Ysa. Një dominim i plot i skuadrës lezhjane për periodën e parë, tregojnë vetë shifrat, 4 vazhdimja, 16 beslidhja. Ku që blut janë një ditë e errët paktën në këto minutat e periodës së parë. Thomas. Aksion një vazhdimis, Bright, Shestani për 3 pikë, nuk shënon. Edhe 1 minutë 22 sekonda nga fundi i pjesës i periodës së parë. Dështon ky aksioni i beslidhjes, Shestani nën tabel shënon me të sulm të shpejt individual. Pika 6 për vazhdim dhe 16 e beslidhjes. 10 plus beslidhja për periodën e parë. Gabon beslidhja, tashmë vazhdimja ka mundësi të shkurtojë disi më tepër kur luhen minuta fundit, janë sekondat e fundit të periodës së parë. Një gjutje për të harruar nga Thomas. Lillaj në individuale shënon me këmgullje dhe 18 beslidhja, 6 vazhdimja edhe 20 sekonda nga mbyllja e periodës së parë. Gabon përsëri vazhdimja. Hysa ka mundësi të shënoj për kolegu i tij që gabon. Alimani e shpërdoron këtë mundësi të beslidhjes. 7 sekonda nga mbyllja e periodës së parë. Grazani në lojë për ekipin e beslidhjes, largohet Edmonds. Të shikojmë nëse do ta shfrytëzojë vazhdimja këtë 7 sekondësh për ta përfunduar me kosh. Arnold në tabel, Arnold ka fituar gabim personal. Një mundësi e mirë patët që nëse shënon gjutjet e lira, vazhdimja ta shkurtojë disi diferencën që është plus 12 pikë beslidhja. Arnold numri 82, gjutja parë e lirë. Gabon. Gabimet shumëta të vazhdimis qoftë gjutjet e lira, në gjutjet nga distanca, por edhe në tabel nuk shënon as në gjutjen e dytë dhe mbyllet e pjesa e parë. Mbyllet perioda e parë, 10 minutë që i parë, vazhdimja 6, beslidhja 18, plus 12 pikë skuadra lezhjane kryeson ndeshjen në 10 minutë e parë. Të kësaj ndeshje interesante ku vazhdimja pret kryesuese në tabelën e klasifikimit, ekipin lezhjan më i miri padyshim në Shqipëri, por pritet ndryshe për vetë përgatitjet e vazhdimit, por edhe për një ndeshje të Superkupës që ka bërë mirë vazhdimja ndaj beslidhjes, pritet që kishte më tepër rivalitet, kishte më tepër grind, por gabimet shumëta nga ekipi i vazhdimit që sollen edhe diferencën me 12 pikë pas mbylljes së periodës së parë, 6 për 18 për beslidhjen.
Ka përfunduar pushimi pas periudhës së parë dhe me çfarë konstatuam dhe dëgjuam edhe në sfond shumë kritikat e ashpra nga trajneri I Vllaznis Eni Vazani ndaj ekipit të tij me tone të larta, ka të drejtë reagoi ndaj skuadrës së tij për vetë faktin që nuk dha zë Vllaznia nga loja e saj në këtë periudhë të parë. Se të vetë rezultati 6-6 me 18 për ekipin Beslidhjes. Aksioni I parë në periudhën e dytë për Vllaznin, Parker, Shestani, Thomas, Shestani, mbrojtje e ashpër në zonën e Beslidhjes. Edhe 4 sekonda për të djegur reakcioni, po duan Shestani. Nuk shënon Lilaj, Hysa. Në tje Hysa për Beslidhjen. Ka shënuar me mjeshtri, një rotullim teknik dhe një harkim I tij, 20-6 për Beslidhjen. Gabim personal në favor të Vllaznis, topi nga vija nësore është Robert Shestani. Thomas Arnold, Shestani për 3 pikë, nuk shënon. Një ditë jetë mirë I gjithë ekipi Kuqe Blu. Beslidhja vazhdon ta komandoj ndeshjen në të gjitha aspektet, në lojë dhe në rezultat. Brandë në lojë, zëvendëson Shestanin, të largohet nga fusha lojës. Klajdi Kiri në lojë, largohet kolegu I tij Frisband. Lezjanët tentojnë koshën e radhës, ka ndërhyrë Parker. Luhet minuta e dytë për periudhën e dytë të ndeshjes. Sërish me kosh nga ana e Beslidhjes. Është Powell 22-6, të dhohet avantazhi I ekipit Lezhjan, Beslidhja. Beslidhja akoma nuk ka dalë nga amodhia e pjesës së parë. Shikoni se topat nga distanca nuk I bindën baseballistëve dhe nuk shkojnë në rrjet, ndërkohë që Beslidhja bën të kundërtën. Kryetën e çdo aksion shënon dhe ka arritur tashmë avantazhin 6-24. Kurson Beslidhja. Thomas për 3 pikë, për sëri, pa sukses. Mbet Beslidhja aksionin në reaksionet e pakta që nuk I shfrytëzon. Vllaznia ka mundësi, por nuk janë të saktë. Ishte Thomas se gaboi nga distanca. Duhet minuta 3 për periudhën e dytë. Vllaznia 6, Beslidhja 24.
Hiri. Nuk shënon. Shumë gabime pas sigurisë të Vllaznisë në të gjitha drejtimet. Vëzhgimi i arbitrit. Dy gjute të lira për skuadrën lezhjane. Mundësi e mirë për të thëdhuar avantazhin. Ndodh një gjë e tjetër. Është Stojkës, është lënë pikën 25 ndaj 6 të Vllaznisë dhe një mundësi tjetër për Beslidhjen që nuk shënon në të dytën, por kanë përsërit topin në zotërim lezhjanët. Dhe shënon nga distanca për 3 pikë Hysa, pika 28 për ekipin e Beslidhjes. Përsëri Vllaznia nuk e shënon. Përsëri lezhjanët në të drejtën e gjyteve nga të lira, në gjytet e lira, ku Eni Vllazani vazhdon të jetë i pakënaqur nga paraqitja e skuadrës së tij, vetëm 6 pikë kur kanë kaluar 15 minuta nga fillimi i ndeshjes. Vetëm 6 pikë Beslidhja dhe 29 Beslidhja pas Grazdanit që shënon gjytën e parë të lirë. Gjashtë me 30 kërëson ekipi i Beslidhjes. Bran dhe mes fundi edhe një kosh tjetër në pikën e 8 për Vllaznin, ku luhet minuta 5 për periudhën e dytë. Mundësi e Vllaznis për të shënuar dhe ka shënuar me këtë aksion të shpejt, ishte i lirë në tabelë Thomas, pika 10 për Vllaznin ka tension paksa. Paragime nga kampi i Vllaznisë për të sinjal. Ndrim tek Vllaznia. Largohet Parker. Hysa. Edmonds. Lillaj. Shumë gjithë një për Beslidhjen që e performon në kosh. 32 Beslidhja, 10 Vllaznia, edhe 4 minuta dhe 30 sekonda nga mbyllja periudhës së dytë. Kur të parën e ka fituar po Beslidhja me shifrat 6-18. Super 3 pikësh i Hysës. Për në 35 pike barazhi Beslidhjes, ka entuziazm në kampin lezhjan.
Dhe me të drejtë vjen pushimi tjetër i teknikut Enil Llazani dhe stafit të tij. Vazhdon me ato luhatje të periudhës së parë, Vllaznia një paraqitje për të harruar. Një paraqitje për të harruar nga ekipi i Vllaznisë që po shkon drejt mbylljes së saj periudhë të dytë dhe të pjesës parë me një diferencë të thellë të pa parashikuar 10 me 35 për momentin është rezultati në favor të ekipit të Beslidhjes. Edhe 4 minuta dhe 15 sekonda nga mbyllja e pjesës së parë. Diferencë e madhe e ekipit lezhjan. Ka pak latësi nga tribuna e tifozërisë shkodrane për këtë paraqitje të këtyre minutave. Madje ka edhe ndonjë replik me grupin tjetër të tribunës e tifozëve të Beslidhjes, të cilët janë në entuziazëm për avantazhin e krijuar deri në këto minuta. Thomas do të arrivoj topin loj për Vllaznin nga vija fundore. Të çoroditur, konfuze, e pasaktë shumë elemente të saj ndeshje, nuk i përgjigjet as pak ritmit të Beslidhjes, që shënon nga moment në moment pik pas pike, por këtë rrallë Vllaznia do të topin ta bëj, por mbet me një herë faul i Edmond. Ndrim tek Vllaznia Parker në loj. Arnold. Thomas për 3 pikë, për shtëri pas sakt ku që blut në gjytjet nga distanca. është blokuar basketbollisti i Beslidhjes Powell në tabel në një vëshillim të arbitrit për gabim personal. Në rrim tek Vllaznia në loj Robert Shestani është larguar Thomas. Powell gjutja parë e lirë pa sukses. Edhe gjytja dytë pa sukses. Klajdi Kiri zoton në tabel, kombinon me Arnold. Shestani. Shestani. Shestani Brand të përton vetë në tabel për 2 pikë i Shënon. Dhe një frymëmarrje për Vllaznin ku vjen pika 12 ndaj 35 të Beslidhjes. Edhe 2 minuta dhe 50 sekonda nga mbyllja e periudhës së dytë dhe të pjesës së parë. Gabon Beslidhja, por rizotron topin përsëri. Gabim personal. Reagon kampi i Vllaznisë, Kiri ishte me të dyja duart e tij në topin e aksionit.
Reagon kampi, reagon edhe vetë Kiri, nuk ka prekur as pak kundërshtarin, por vendimi është dhënë, është ndëshkuar me gabim personal Kiri dhe Vllaznia në mënyrë ndoshta të pa drejtë sipas stafit të Vllaznis. Por pa me të liru duk si kur ishte një ballafaqim dhe një blokim i Kirit direkt në top. Përsëri Kiri ka zotëruar topin në tabel dhe këta radhë është Kiri që ka fituar gabim personal në favor të Vllaznis. Ishte rrethuar nga 3 fanelat e Beslidhjes kur zotoi topin në tabel. 12 Vllaznia, 36 Beslidhja dhe 2 minuta dhe 30 sekonda nga mbyllja pjesës së parë. Arnold Shestani, gabim personal i shkaktuar nga Beslidhja në dëm të Shestanit, ishte Hysa. Arnold nga vija anësore. Shestani, Arnold, Shestani për 3 pikë dhe vjen mes fundi ky 3 pikë është aq shumë i dëshiruar për ekipin Vendas Vllaznia që disa tentativa gjatë kësaj pjese të parë për të dështuara dhe mes fundi Shestani gjen 3 pikëshin. 15 Vllaznia, 36 Beslidhja, humbet aksionin Beslidhja, Shestani përsëri, Vllaznia ka mundësi se të kompensojë përsëri. Parker të përton vetë në tabel dhe shënon. Ringjallët Vllaznia dhe me një herë trajneri i Beslidhjes Afrim Bilali kërkon ta ndërpresë të vroll të Vllaznisë të këtyre momenteve pozitive dhe kërkon pushim për të orientuar skuadrën, sepse edhe pse është avantazh 17 me 36 Vllaznia në to 2-3 aksione ishte suksesshme dhe e ngushtoi diferencën, dha një sinjal pozitiv dhe pikërisht në momentin më të mirë të Vllaznisë, Afrim Bilali ka kërkuar pushim. Nga ana tjetër, kolegu i tij Eni Llazani vazhdon të jetës disi më qetëshme pas këtyre momenteve më pozitive të Vllaznisë, por gjithsesi që diferenca është e madhe, kur duhen edhe 1 minutë dhe 38 sekonda nga mbyllja e periudhës së dytë dhe të pjesës së parë, rezultati është 17 Vllaznia dhe 36 Beslidhja. Por duhet pranojmë se 2-3 aksionet e fundit ishin të Vllaznisë, që reagoi me shpejtësi dhe shënoi. Afrim Bilali vazhdon të jetë këmbulës dhe me objektiva për të larguar nga Shkodra me fitore. Është padyshim skuadra më e mirë e Superligës së basketbollit shqiptar. Ka humbur aksionin Beslidhja dhe Vllaznia gabon. Nuk e shpëton Vllaznia. Nuk e shpëton Vllaznia, megjithatë është një pressing i orientuar nga tekniku Llazani. Shikojmë që është një pressing i basketbollistëve shkodran. Shikojmë Shestanin që luan 1-1. Hamati Paul nxehet loja ritmi në këtë fund të pjesës parë, gabon Beslidhja. Ka një vëshëdhim të arbitrave, topi për Beslidhjen, gabim personal, pra ishte një ritëm dhe pati
Një moment të dyja skuadrat po luftonin fort. Gabon Paul në ditën e parë të lirë, dhe 1 minutë e 6 sekonda, shënon në të dytën, 17-37, rezultatin e favor të Besëlidhjes. Ka filluar minuta fundit për pjesën e parë, Shestani, kapiteni i Vllaznisë me numër 17, vazhdon aksioni Kuqe Blu, Pushtëri Vllaznia. Vllaznia vazhdon aksioni Hamati, Prodani, Edmond zbulon spektakël. Sa herë i paraqitet mundësia në ato pozicione, ai shpersel duke shënuar në spektakël, i varur në kosh dhe knasia e tifozëve lezgjan shoqërohet me entuziazëm. Edhe 26 sekonda nga mbyllja e periudhës së dytë. Kiri, Shestani. Ja bën Shestani dhe aksioni për Besëlidhjen hysa dhe 14 sekonda. Edhe 10-9. Edmond Paul për 3 pikë i shënon. Edhe mbyll pjesën e parë në mënyrë më të mirë për ekipin e Besëlidhjes me shifrat 17-42. Një mbyllje spektakolare e Besëlidhjes që ngriti peshë edhe tifozerin lezgjane, e cila është vendosur në krahun e djathtë të kamrës tonë përmbi pankinën e Besëlidhjes. Përfundon pjesa e parë, të nderuar shikues, Vllaznia 17, Besëlidhja 42. Shkëputemi për momentin, për disa minuta pushim dhe mos u largoni nga portali Veriu Sport, do të jemi përsëri drejt për drejt për pjesën e dytë të ndeshjes Vllaznia Besëlidhja, ndeshje vlefshme për Superligën e basketbollit shqiptar.